Banjën, se gjë, pash gjithë banjën, dhomën si është. Edhe hym banjë unë, sa hym banjë, shoh pasqyrën, pash i gjë që do më dalin në ëndër për tërë jetën, kam të marrë. Ah! Pash një blata. E dini që është ai bubureci kuq që hecën shpejt, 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 që s'ka pill sa me kap. Jo, nuk pash gjarpër. Pash atë buburecin e kuq, po prisni, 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 se s'ka marru historia. Prisni, nuk ka marru historia, jo. Pash të buburecin e kuq, ke pasyra. Po problemi është. Jo, nuk kanë Tiranë kështu, jo, prit, prit, se dhe në Itali ka. Kacarridhe, nuk e di si quhet. Isha i bubureci kuq, po nuk ishe si në Itali, o si në Shqipëri. Që është kaq, a ishe sa dora ime. Sa dora ime. Akoma, si bona i video, u dhiva në brek. Si bona i video, sa viral do bonte. Ishe sa dora ime. Për kokë fëmijëve ishe sa dora ime. I madh. Thash fillim kur hyrë aty, thash mos më kanë bo këto nej prank, nej skerco, nej shaka. Për zotin. E keni pa najherë është madh, unë thash se më bo nej shaka këto po tallin kari me mu, me më trem. Po kur e pash unë që lëviste antenat ajo, Shqyqyr isha në katë parë mu njët me recepcionin, i thash atit plakut, i thash të lutëm, hajde i qik këtu ke dhoma, i thash unë, ka një problem. Erdhe i plaku, i thash shko shifi që ke pasyra në banjo të lutëm. Shko ai pak ke pasyra, bojeni vizatimin në njerëz se kush nuk i njeh këto buburecat e kuq. E pa i tha, oh, sorry, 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 sorry. Më ndroj dhomën direkt, pa hymë, e ndroj dhomën. Më çoj ke dhoma njët me këta. Thash, o bo, do më vi ajo do hy, se janë dera që janë një qik të larta, do më vi prap këtu, do më vi. Kam frik. Nuk e vrau, jo. Do çoj në një tani, tha, të pastroj, tha. Thash, ja, rob, tani do më vi këtu. Edhe ke koridori, faktikisht dhomat ishin të reja, moj akull, ishin shumë pastra, e ky bubureci këtu. Por edhe pash ke koridori ishin to për mizat, për mickonja, për buburrecat, e kishin vënë helmin aty. Helmin spray, do me thonë që ka qenë dhe herë tjera, tha hera parë, hera karë, jo hera parë. O, zot, edhe më futi ke kjo dhoma dhe ke kjo dhoma ishe re fringo, po ishe njët me këtë dhomën me buburrecin, thash, tani do më hy, do më shiropt. Nga ana tjetër po vdisja për gjumë, isha për gjumësh. O, pash internet s'kisha, as internet, as i mut. Qifsha rob, që unë kam dhe ofertë ke telefoni im, e pagujta 5 euro për një muaj, ilimitat. As internet, as gjo, isha e lodhme, thash po flej qik gjumë, po flej pak gjumë, heme, po flej qik gjumë, thash të kap vetën, edhe se po merrin e buburrec, do vras vetën, varikarin, s'do ndjej gjo, do vdes në gjumë. Ishe shumë i madh sa dora im. Ato antenat i lëvizin aq. E kam akoma, kur u zgjova nga gjumi, si kur më ka picku, ngela të u krujt këtu, këtu, këtu. Isha as më ka picku në gjo. Edhe, tashi pastaj fillova gjoja të u kap me internetin, unë e thash, pavarësisht se kisha paguar 13 euro hotelin, 13 euro ke kjo poshtë. I thash, çfarë do bëj unë tani, unë punoj në internet, ti s'ke internet, çfarë do bëj unë? Më tha, mu shko lart, atje lart kap. I thash, çfarë do bëj, do rri unë në balkon tërë ditën, tërë natën, unë punoj 24 orë, i thash. Jo, po kështu unë kam paguaj për të servis, u bona sikur u kapa me internetin, unë, se doja me ik me pak fjalë. Edhe do kisha ik. Do kisha ik, isha vendos me ik. E kështu ashtu, e thash, më tha vetë, tha, po s'pëlqeu, tha, kështu është, nuk e kena mirë gjithë zona që s'ka internet. Nëse, me pak fjalë, thash, ok, thash, unë do ndroj hotel, më vjen keq, kështu kështu, po si duket ka frika, mos i bëj unë një review të keq edhe për buburrecin. E thash, ok, do ndroj hotel, jam të kërku hotel tjetër, e thash, po për lekët, për 13 euro, si bëj unë si qënë. Po 13 euro, 13 euro, që fsharo, 13 euro këtu rrin 2 ditë. Më tha mu do t'jap mrapsh edhe mi ktheu. Faktikisht më ktheu 11 a 12, po s'ka gjë varikaren. Mos bëhemi fare. Edhe shyqyr zotit, i hajnë o bobo. Shyqyr zotit mi ktheu këto lekët, unë gjeta hotel, tani jam Kajro, u ktheva prapë në qytet. Ke piramida, se akoma si kam pa piramidat shumë nga afër me besu, se do shkaj prapë me unë 2 javë jam këtu, kam kohë me hik. Taksia 2 euro çon atje, 20 minuta rrugë gjysmë more. Kështu që e hika. Se harroj do të të buburrecin, ishe qia rot, qia rot. Po le që e hajnë kinezët o kari, po ta shofësh gjallë është i gjë, ta shofësh vdekur është gjë tjetër. T'ja kisha lonë, pse t'ja lejmi gru, s'kish internet, buburrecin na, edhe ti fal lekë, pse t'ja fal? Pse t'ja fal? Buburreci sa dora ime, qia rot. Kam flit me nam, flita 2 orë, po ju flita me frikë. Gjuro, kështu ishe pastërti e madhe, moj. Ja t'ju tregoj dhomën time tani, dhoma ime në krahasim me këtë është vari lesht. Kjo dhomë është zhulli madh. Zhulli madh. Një sekond. Mamma mia. Zot na ruaj. Kjo dhomë është vari lesht në krahasim. Banjë s'ka të bëj, se vari lesh banjë vogël është. Marrë shkopën me vete, vari kajnë. Kjo është shtëpia, dhomë thjesht. Banjo është aty. Këta e pagujta 13 euro dhomën. 13 euro. Po shi si është toka, shi si është në tokë. Bo, bo, si bodrum. Këtu është karvati. Karvati është i pastër, po hajt mu. Shi si është në tokë. Po 13 euro zemra, qa preti? Lena gjujnë e gjo se të shiva ropt. Se më shajte nga fëmijët ropt qime. Shas do na bine gjo, i shas hym buburrecat këtu. Allah, Allah. Sa buburrecat do më hynë ke pidhi mu sonde. Do ma qajnë pidhin sonde buburrecat. Gjujnë e gjo, Lena, gjunin e gjo grupi. A që të bëj tash jam pa lek? Murat lyme, mo që pyet, po doni me pa view, kemi dhe view. Kemi dhe view. Shiqyr kena kondicioner pak, të në kondicioneri mos qajemi, sa vap. Në vend të mirë, pa mi të paguj 50 euro nata këtu, i se s'po dal jashtë varikaren. Ja. Si luft. Lufta është pak. E, katastrof, varikare në njerëz, që të bëj? Tha një gocë dje të shkosh New Cairo, tha, po don modernitetin. E kjo me zi hapët. New Cairo. Hapu muj. Më falë se e ka në të shtyme. O, bo, bo. O, i. Ah. Bismillah. O, të shi me 13 euro, qa karin do ti? Keqen e Shqipënis, qa janë to kablët, po na kap në korrent, po na shirot. Ha me zemra se Shqipëria kështu ose është Shqipëria? Si është Shqipëria? Mos shifni bllokun ju, pse Shqipëria si është? Po qa ka buli, ua, po pse lagjet e Shqipërisë nuk janë kështu, ë? Pidhropsha? Ta pak kanë faraont. Ua. 13 euro hotel që karin pret. Kam dhe balkon, më hani mutin se kam balkonun. Më hani mutin. I kërkova njonit 300 euro më uqi sonde në Tinder, më tha, okej, po. Shkodra është ma bukur, thot. Pse mi Shqipëria sa është kështu me qene, me rruga thyme. Jam mësu me bllokun këto, janë europian këto. Halo. Selam aleikum. Jemi gjallë dita dytë, akoma s'na kanë vjell. Akoma nuk na kanë vjell. Jemi mirë. Lajmëroni familjarët e mi edhe se si rruhet bytha për mua. Do futsha depresion. Po i kre karës është aventurë, unë s'kam marrë për luks të budalla. Du luks unë ikin Dubai o zemër, unë kam marrë me tokë Talje rroçke. Vetëm buburrecat mos vinë, se unë për luks nuk e kam problem. Na jena rrit kasolle, ma. Shifje ti shpinë tim parë në Itali s'kisha as ngrohse. U ngrofshim me i sobë. Halli, mos më vinë buburrecat, se po më erdhën ato, fikëm unë. Aty e hum atë. Janë të merë jem. Dushin e kemi kështu modern fare, shikoni si është dushi. Dushi është modern city. Lash kështu ke pllakat. Direkt. Lash kështu. Banjo aty kanë vra një person, ka vu durët e veta aty, e kanë therë të shkretën. Isha nuk na vjen e buburrec. Si thoni u hyn buburreca nga këtu? More, unë lexova review për zotin, review të ishin të mira, veni mirë. Nuk e di që janë këto turista. Veni shumë i mirë, vetëm zhurmë se është trafik edhe unë në gjë trafiku faktikisht. Po thënë gjithë shumë i mirë. Tashi, Ishin të gjitha ato. Vendi shumë i mirë, shumë i qetë. O, ma bo, e bona pisa çokollatë, ta vari kajnë. Ku di unë, ku jam su këta njerëz? Qa qunë shumë të mirë këta? Se di. I don't know. Kisha laçe që o bo këtu, nejse sot është shtu njerëz, do punojmë i qikë. Edhe sonde do dalim për kar. Kam kapja ca kara në Tinder. Po sa do hajmë rroçk. Okej? Sonde shpresojmë të hajmë një rroçk. Me këtë dhomën këtu o zot, i sha gjejnë e një të më pagujnë e një hotel, a i gjotë mirë. O Lena gjujnë e gjoj kurvë. Se ke bo gift atë ditë. Luksoze dhe me hotel resort të shumë. New Cairo, duhet me shku në New Cairo, thua. Se këtu është si Afganistani. Nisu që don aty, thot kjo. Po i me karë se bëjmë aventura. E më e ma mirë se ka fazi im New Cairo. A me dispiace sentirti così, oddio. Ma cosa sto facendo di male? Tashi pse shkon luks? Shkon luks. Ka por kurva, me lekët tona. Pse shkon me dhënë 12 euro? O njerëz, unë jam për aventurë këtu për zotin, unë kam pa çdo gjë në jetën time. Kam pa hotel Maldive 5 yje, ka qenë 1000 euro nata. Kam pa Dubai, luksin që s'ka mo. Kam qenë në Zvicër, kam qenë në gjithë Europën, Londër, kam pa luks restorantet më të mira. Se vi unë këtu, që ka? Do të gjarpin byth? Po pse më njerëz, që ka? Luft, thojnë. Po ik me kare, unë kam qenë luft mes Dubait. Unë jam për aventurë. Ua, më duket ka ardhë alergjia, mos është nga gjithë pislliku. Ngelën të më qajtë sytë. Nuk e di qa kam. Ua, mos jam të vdek, moj. Ngelën të lotu sytë. Njerëz, jam të vdek. Gjori në gjo. Gjori në gjo ti ke resort pesë yje. Gjori në gjo. Ti ke për një hotel pesë yje. Mami! Ku ka ardhë? Apo kam me ftesë, të për nësë mi pika njëri mu. Tha shumë që ka bo aki. Mami! Nejse po kalova këtë ngelë, tu më lotu sytë. Ua, isha se më ka hynë e gjo, në byth. Do kisha ndjerë të më kishe hynë e gjo. Gjuri në gjo, tikit, ka në gjo, gjere të okër, pilas. Faktikisht kam 2 ditë pa hongër, seriozisht, dje në koncert s'hongra gjo. Vetëm piva dy Coca-Cola, 8 euro, 8 euro.